Sunt în urmă, ne am întâlnit, dar am familie simea. Îi përshëndet franisht, mi tiroj me sa dhe disponim. Sa la mirë, este për dëshirën e gjithë juve, special për dëshirën e grupit më të bona, bashkimi, shkoj me një talavat, shkurt, ju së qatë, për arsyje të tjene vrodhës, kolegët tonë, ku shërile nga Bragonia, nështu, kime dhe kolege, kolegë të plëm, cëllet, tonë me dhonë kontributin e tyne, e parë gote. Yeah.
special për dëshirën e mirit dhe shoshrinë e tij. Pastaj lemrohet kolegëve tonë, shoshrinë tonë nga Dragonia. Grupi me të tona, vjetë kusha.